Ja ku jemi sërish me Olta Gixharin, do të mbyllim kapitullin e Big Brotherit dhe do hapim një ose dy kapituj të rinj. Ato që janë më të rëndësishme për ty tani, sepse le të nisim pak me ato që është profesioni jo, dashuria jote është filmi, ti rikthehesh në sytë të gjithëve tani si aktore. Plotësohesh me një film që ka kuriozitet të jashtëzakonshëm publik për momentin, kjo në kuadër të dashur. Pse po të shkatron, ma thuaj? Pse? Po, se zakonisht, kur gjërat kanë pritshmëri të lartë, ndodh që njerëz dhe zhgënjen, sepse pritshmëria është kaq e lartë, sa duket si kur unë do dalë aty të filmi dhe do bëj një gjëtë jashtëzakonshme që nuk është parë asë njëherë. Po, ti kuton... Dhe kjo të vë shumë në presion. Ti kuton pse? Se janë dy antagonist të një reality, por që në kushtet e asaj që ne do të shohim në film janë dy njerëz që duhen. Si po e pret premierën? Për pak ditë është edhe premiera e filmit. Me shumë emocion, tani jam duke u marrë me fustanet. Domethënë jam në gjendje kaq të parahatshme psikologjike sa nuk di edhe se si do vishem, nuk e kam një imazh përpara vetes time se si e shohun veten atë natë, atë ashtu. Kam shumë emocione sigurisht. Uroj që ta shoh filmin sa më shpejt që gjithsesi të kemi një çlirim se nuk e kemi parë ende, por di që do ta shohim shumë shpejt. Ai nuk e shihni filmin, a? Jo. E keni surprizë dhe ju në premierë. Nuk është çudi ta kemi dhe surprizë në premierë, por nuk është çudi ta shohim, nuk e di se si do ta se si do si do jetë. A do një sugjerim? Po. Po sugjerim. Pastaj ti zgjidh vetë bëj si duash, po. Deri në premierë. Deri në premierë shko. Që të më plasë zemra. Tashi. Nëse ke zemër të fortë, mbaje. Dhe ka treguar që e ka, kështu që besoj ja vjen për premierë. Po dhe ashtu mund të bëhet. Dhe ashtu mund të bëhet, është krejtësisht normale, edhe nëse bëhet ashtu. Emocionet i kam shumë të ndaja. Unë uroj vetëm që filmi të pëlqehet, të lejë një shije të mirë. Domethënë ne jemi mbledh një grup aktorësh profesionistë dhe jo profesionistë, dhe pjesa tjetër e xhirimit, gjithashtu jemi munduar që të bëjmë një punë me një dashuri shumë të madhe. Dhe kjo është e vërtetë. Kemi punuar gjithë me një dashuri shumë të madhe dhe me një përkushtim shumë të madh. Edhe pse periudha që kam xhiruar unë nuk ka qenë fort relaksuese për mua, sepse ka qenë direkt pas periudhës shtëpisë që dola dhe kam qenë pak, akoma nuk isha çmall me djalin. Por mendoj që sa kam punuar në këtë projekt, në këtë film, nuk kam punuar në asnjë projekt tjetër. Kam punuar dy fish sepse mendoja që kisha përgjegjësi më të. Mendoja përgjegjësia pa diskutim, po mendoja që kisha përgjegjësi për dy. Jo vetëm për një. Po mendoja që isha me gjysë energjish. Edhe kjo ishte arsyeja që punoja dy fish që toja të mbri maksimalen time, të kapja ritmin tim. Nuk e di tani se çfarë kam bërë, se ndonjëherë kur e te kalon dhe nuk është aq mirë që ta te kalosh ose që të mbi punosh. Por nuk e di. Megjithatë, ndonjëherë i fus një mendje të lehtë për të qetësuar veten dhe them, "Ok, nuk do jetë filmi fundit." Edhe nëse ti nuk e dal dhe aq mirë, do kesh mundësi ta rregullosh në një film tjetër. Naturisht. Se edhe aktorët e Hollywoodit nuk i kanë gjithë rolet e shkëlqyera. Kanë një dy role që kanë spikatur dhe të tjerat janë korrekt. Unë uroj që ti jem korrekte, kaq. Eventualisht do të vinë. Besoj ti në treg jenë gjiroje, kështu që do të vinë ofertat e tjera, kështu që ama ja çojim inshallah. Dëgjoj, nëse vjen këtë studio, ka një jogurt mirë, njerëzit ikin me pra ikin me një tis fati, kështu që merë kështu si facjellëse këtë ardhin këtu. Okej, faleminderit. Si ka qenë marrëdhënia e ndërtuar në set me Luisin? Ishte 80% e pyetjeve që vinin. E di. Sot. Është pashmangshme. Është pashmangshme. Në fakt ishte edhe në ç'kuptim si ka qenë marrëdhënia. Marrëdhënia e ndërtuar profesionalisht, flas. Domethënë ne kemi fol shumë për filmin, të dy gjatë xhirimeve. Unë jam përpjekur gjithkohës me lejen e regjisorit, sinqerisht këtë po e them, që ta fus në atmosferë. Si futet një aktor që nuk është aktor në atmosferë, duke i treguar rrethanat, duke folur me të dhe duke i thënë si mendon ti ta bëjmë këtë dialog, si e ndjen ti ta bëjmë, se për mua kishte shumë rëndësi si e ndjente Luizi, si Luiz, dialogun, si e ndjente si energji.
dhe pastaj e merrnim këtë energji, flisja dhe unë për energjinë time, e merrnim këtë energji, e përpunonim të dy me njëri tjetrin dhe ishim gati për xhirim. Do të thënë marrëdhënia jon ka qenë shumë si quhen këto marrëdhënie, s'po m'vjen fjala, si quhen këto marrëdhënie që janë korrekte, po, shumë korrekte. Politikisht korrekte. Po, bravo. Kjo. Jashtë mundëve të bigut. Ka qenë politikisht korrekte, të dy e dinim që na duhej njëri tjetri. Ai pa mua nuk e bën të dot dhe anasjelltas. As un pa atë nuk e bëja dot, sepse 95% ose 90% të filmit e kemi me njëri tjetrin. Dhe nëse nuk do të kishim një harmoni kinse të mirë, gjasme të mirë, qoftë edhe gjasme, se ne jemi aq të rritur sa të kamuflojmë gjërat që nuk na pëlqejnë te njëri tjetri ose jetën private. Kishte Big Brother në këtë raportin tuaj? Gjatë filmit. Gana ime jo aspak. Gana ime jo aspak. Unë vazhdoj ruaj një simpati për Luizin, unë vazhdoj ta kem xhan, njësoj si natën e 1 prillit që e përqafova dhe i thashë kam shumë xhan. E kam njësoj. Tashi marrëdhënia jona e shu është. Ne s'kemi shku na herë mirë që të shkojmë mirë sot. Jo, tani. Domethënë unë kam pranuar këtë gjë. Që ne shkojmë simacia me Miun dhe jemi në rregull. Mbase kështu funksionojmë të mirë për ju të dy. Kjo është e mirë. Edhe më mirë le të qëndroj kështu, po në mënyrën si po e përshkruaje, kaq klinike. Ma bëre klinika ka qenë. Po pra po, më bëre kaq kurioz, saqë po filloja të mendoj, a kanë pasur një marrëdhënie jashtë të tipit për shembull, fjala vjen. Të pimi kafe, jo. Kafe, e cila është kafe para setit. Të pimi një gotë pas pune se mjedisi i përbashkët na bën bashk. Ose të harxojmë kohë cilësore se me qëra fjala mund të njihemi. E kam bërë me të gjithë kolegët e tjerë. Mund të njihemi jashtë një trysnie. Pra, kujt i ka munguar vullneti për ta bërë këtë? Ty apo ati? Unë këtë nuk e tregoj dot, se mbase nuk më përket mua. Ta tregoj, unë mund të flas për veten time. Unë di të them që realisht ne kishim një marrëdhënie politikisht në rregull, domethënë korrekte, kaq. Dhe mendoj që kam mjaftuar për të patur një rezultat. Për të patur një fjali të regjisorit që nuk do ta harroj kur, ka qenë ata fundit e xhirimeve. Dhe ka qenë ajo skena që është në trailer, që ne të dy rrotullohemi, që un jam një trëndafil të bardhë që jam një fustan të bardhë aty. E bëm atë skenën dhe Coloreto u çua dhe tha ta marr drejtë sa bukur gënjeni. Gati e besova që e dashuroni njëri tjetrin. Ore, unë nuk ju kuptoj dot ju të dyve, nuk po më çmendni. Pra keni aktuar perfekt. Chloe, e kemi ne trailerin. Kjo është e rëndësishme. E kemi trailerin dhe mund ta dëgjojmë dhe ta shohim në të njëjtën kohë. Në fakt Coloreto po ashtu ka zbuluar se aktoria që ka kërkuar të bëjë më shumë dubla dhe xhirime gjatë këtij filmi je pikërisht ti. Un, cila ka qenë dubla më e vështirë Olta. Dashur miq, ka qenë një dubël me ndriçim çepën, sa e bukur. Është perfekte për të lënë gjithë shka të vjetër pas dhe për të nisur nga e para. Kufjet. E njëri më i harë që njof. Mase kjo muzika Babi ka filmit më në qëtë më shumë. Surprise! Më bënë shumë. Sa ko kemi që zbënë të shurin? Jo. 4 muaj. Jemi duhet në dalë. Jemi. Këndo, sot e gjeta? Pse disha do të pramë, të në qëndër shumë për ty. Të duen dy gjëra për të kaluar. Yoga edhe Tinder. Femra? E zënë është kjo? Jo, më ullu. Edhe sport. Po ti, qëfar bëm të opti? Kam... Oj. Këta janë familje im. Pse je jetim? Hej. Hej. Kjo është grupa mu. Jo ti? Kush është jati? Mos punon gjithë në televizorë. Çfarë ndjesie të dha kur ti e pe trailerin për herë të parë? Pra traileri u shfaq tek ty. Mundërsi të nduar, më mbushën syt me lot dhe fillova lëvizja të bëja lëvizje të pakontrolluara. Ka dal traileri, vetëm lëvizja rrotullohesha. Rrotullohesha kështu si macja që do të kapi bishtin e vet dhe se kap dot. U emocionova shumë. Vazhdoj emocionohem kur e dëgjoj. Ja, po të më shikosh, kam pak sy të mbushur. Emocionohem shumë realisht dhe kjo ideja që do jepet në palatë kongresave që do jena shumë veta që do jetë një super show, që do jetë një red carpet aty, do jetë ashtu siç duhet të jetë në fakt, siç dini vetëm topi ti bëj në fakt. Do ta themi më vështirë cila ishte? Dukla më vështirë është dhe në trailer kjo pjesa e çimit është një moment që çimi ja bën oj. Çimi bën tek të oj dhe un vetëm u lërisja.
me të madhe, vetëm qeshja. Domethënë atë dhe dubën, nuk e mbledhje dot vetë. Dhe çimi sa u detyrua merrdi shumë keq për çimin. Nuk 10 dubla, 15 dubla vetëm qeshja. I vetmi moment se un jam shumë skrupuloze në punë. Sa erdhi çimi dhe tha, "Olta, mjaft." Jo, o drejt që më tha mu, o drejt që kuq. O drejt. Çka kam më thamë? O drejt që kuq. Kam ne gjë tha që të shkon tha, çka tha që s'po pushon. Po ja. I thash o çim, po e bën aq bukur, aq bukur e bën. Nuk e di, kjo është thash nuk përmbahem dot në këtë skenë. Duke pasur parasysh ditët e tua të Bigu, që të ka pasur vesh gjithkohë ose gjithë dynjaja, që të kishin 24 orë, po përpiqem të mendoj se si qeshje në set dhe si gati ke shkatruar nervat. Si gati ç'a? I ke shkatruar nervat. Ka një moment tjetri thotë, më fal një sekond, çka që shkon ajde. Po. Jo, u tregua, u tregua shumë timi. Mjeft mua që Kalamasim ka pas studentë, më jep shumë mirë. Un jam një në një sens jam një prodhim i çimit. Jam studente e tij, kështu që më jashtëmase shumë mirë. Pastaj un nuk është se jam nga ato aktorë që qesh çdo sken. Kjo ishte vetëm një sken që un pata vështirësi. Ka qenë momenti. Ka qenë një moment. Më kapi. Po e di çfarë është ndonjëherë kur të kap një ngërç ndonjëherë kur i thua vetes që nuk duhet qeshësh. E di. Si në ato vakit, sidomos. Që jo, po të kap një ngërç dhe të kap në të kundërt. Mua më ndodh kur ndodh një gjë që un friksohem shumë dhe nuk dua ta jap veten, mua më kap një qeshur kot. Qesha e qeshur sikleti. Po. Është literalisht e qeshur sikleti. Është e qeshur sikleti dhe un e kam, domethënë kur janë këto momente dramatike, un ndonjëherë qesh nga ngërçi që më kap. Domethënë jam çik natyrë çik. Kështu që nuk e bën ka stile, i vjen natyrshëm. Ndjekim pak publicitet deri kthehemi sërish me Oltën.